Rekonstruksioni total i aksit nacional Burrell-Klos rreth 2 vite më parë përmirësoi ndjeshëm lëvizjen e automjeteve në këtë segment rrugor, por menjëherë pas këtij rekonstruksioni, ekspertët konstatuan probleme, kryesisht në elementet e sigurisë dhe sinjalistikën. Kështu tek ura e Lusës, mbrojtëset prej betoni janë të dëmtuara e në këtë gjendje kanë qenë prej vitesh. Por megjithse projekti ishte rehabilitimi plot i kësaj rruge, këto mbrojtëse jo vetëm që nuk u zëvendësuan, por as nuk u riparuan me të njëjtën strukturë, pra prej betoni. Tabela që sinjalizon kthesë në dalje të urës tregon drejtim të kundërt, por këto ekspertët rrugor thonë se nëse ajo është vendosur për të paralajmëruar kthesën pas ardhëse, duhet të kishte informacion se sa larg është kthesa që po paralajmëron. Një tjetër problematik ishte edhe vendosja e tabelave ngjitur me karrexhatën, çka bëri që shumë prej tyre të dëmtoheshin më njëherë pas vendosjes në momentin kur kalonin paralel 2 mjete të tonazhit të rënd. Ndërkohë vetme tabelë është vendosur është kjo në fshatin Mallunc, edhe këtë firma e largoi nga karrexhata vetëm pasi u këputë gjitha nga përplasja e automjeteve me të.